Kandidati për deputet I Partisë Demokratike për qarkun Durrës, Durrës Cara Si, ka votuar ditën e sotme në qendrën e votimit 14442. Ai ka qenë I shoqëruar nga bashkëshortja dhe fëmijët. Pas votimit, deputeti Cara I ka bërë thirrje bashkëqytetarëve të ushtrojnë këtë të drejtë, duke menduar për familjen, qytetin dhe të ardhmen. Ky është një mesazh I dhënë jo vetëm si politikan, por edhe si qytetar, deklaroi ai. Në demokraci është e rëndësishme shumë vota, sepse mand votës kuptohet që qytetarët shprehin vullnetin e tyre. Është rëndësishme votohet sepse me thënë të drejtën politika vendos për jetën e tyre dhe në këtë moment çdo qytetar duhet që të shprehë vullnetin. Votohet që ky është një moment historik, pas 8 viteve opozitë, mendoj që qytetarët duhet kërkojnë ndryshimin. Dhe ky ndryshim vjen vetëm nëse ata votojnë. Pra unë ftoj qytetarët e Durrësit, kudo që janë, që të mendojnë për Durrësin, mendojnë për fëmijët e tyre, për të ardhmen, që të kthejnë buzëqeshjen qytetin tonë. Ky është një mesazh që I dhan jo thjesht si politikan, por edhe si qytetar I Durrësit.